kanë marrë rreth 25 deri në 30 deputet nga listat e Partisë Republikane. Një pikë tjetër që këllë që darullu po sulmohet nga brenda partisë, është edhe arsyeja pse i lam atyre kur këtos pas kanë pas as një vot në elektorat. E çuditshme në fakt, se kanë qënë dy zyrtar të lartë të qeverisjes, një minister jashtë, minister financash, kryeminister, absolutisht që nuk kanë arritur të kryojnë një mështetjen elektorat. Noshta nuk kanë arrit të kryojnë mështetjen, doshta Erdoani ka të fortë rallë të veta. Ka fortë fol në rallë të veta. Dhe po të shohësh historikun e Turqisë, Turqia e ka kërkuar dhe është mësuar të ketë lider të fortë, domethënë se janë mësuar me sultan, ata turku ESMERALDA, domethënë si ne vetëm por ato që shohin dhe arsyeja që fiton diasporën, domethënë është ajo që i ka dhënë popullit turk një lloj krenarie, domethënë sepse zdum ne, ai është një faktor ndërkombëtar dhe një nga arsyet që kërkohet një stabilitet në Turqi është edhe lufta që kemi në Ukrainë me Rusinë, domethënë sepse Turqia po marr një rol kyç dhe gjatë para 3-4 ditësh në Mosgaboj u zgjat edhe për 2 muaj të tjerë marrëveshje me Ukrainën për lejimin e kalimit të anijeve të grurit ku Erdoğan është një Erdoğan është një faktor kryesor. Që ka mbështetur hapur, po i kthen në fakt po i kthen borxhin. Nuk e di, domethënë absolutisht po, por nuk e di sa. Sepse edhe Erdoğan i ndërtoi spitalin para zgjedhjeve. Po bashkëpunimi mes tyre është i hapur tashmë dhe shumë sepse ndoshta se pa e harruar Erdoğan të njëjtën gjë bërin 2009 në zgjedhjet në Shqipëri kur erdhi në inaugurimin e rrugës së kombit para zgjedhjeve. Po, kështu që unë mendoj që Erdoğan është më shumë pozitiv ndaj popullit shqiptar, domethënë marrëdhënieve sesa marrëdhënieve politike dhe normalisht një lider i një shteti do të jetë në kontakte të vazhdueshme me liderin e një shteti tjetër dhe prandaj gjithmonë ato janë qoftë në 2009, qoftë tani, domethënë ato kanë qenë gjithmonë marrëdhënie mes liderësh.